Edhe vetëm duaj njëkohësisht. Faleminderit. Të gjitha çiftet e martuara, tash do të bëjë një shtypje. Do të qetësohet dhe do të kthehet. Edhe unë kështu mendoj. 90% e rasteve buri kthehet. Po kur brenda ditës maksimumi të nesërme. Filip ka 3 ditë që është dukur. Po. Edhe si mendoni, do ta prisni? Nuk e di. Sa do të pres akoma e vetme, nuk njoh asnjëri këtu në Shamoni për herë të parë të njëjtë. Rri gjithë ditën e mbyllur mbi telefon, pres lajme për burrin tim. Po edhe për fat keq deri tani asgjë. Nesër do të fikë zoti Sabra. Nëse ai kthehet, unë do ta pres në shtëpinë tonë në Paris. Ai shtëpinë tonë e di. Dua të them shtëpinë e tij. Zonja Kleman. Kundra. E keni menduar në një ekzistencë dhe në një femër tjetër në këtë mes? Dashur. Mund të di një zotje mërveshë i fundit, unë nuk di gjë. Por tani që mendoj më duket e pa mundi. Një muaj kemi që jemi martuar. Se të më marton të mua kur kishtë të qëtër dëshmonë? Apo të këtë zonë këllë të fundit? Prap më duket e vështirë. Neve kemi mëtuar shumë, Venecia, Shamoni, muaj Mjanti, për mua martesa e dytë për Filipin e treta. Po mirë, ndoshta mundet këtë shkuar tek në një shokaj, apo tek në një jafë. Për këtë, i mora në telefon dhe i vura në djemi të gjithë mishtë që kemi. Sa për ta, për kishtë vetëm një tëzë, cilja nuk ka shumë që ka ndruar jetë dhe një vlarë në nea, për ka 15 vjetë me cili nuk fletë. Asë në dasën tonë në kërti, unë personalisht nuk e një, kam parë vetëm disa fotografitë për një lisë. Për parë një zotë inspektor, jam ka që butuar, nuk ju ofrova asë që për të pirë. Faleminderit. Thjesht një gotuj sa për të pirë një ilaç. Me kënaqësi. Zoti i Filip Kleman? Po. Gësëror, inspektori i policisë Sabra. Policia? Çfarë ka ndodhur këtu? Qetësohu, ishte shqetësuar nga pjesa juaj. Po pse? Po, edhe pas 3 ditësh? Po ju e dini. E dinte? Po pra. Në mbrëma. Në mbrëma. Zotëria? Katrin, jemi? Në që kuptim? Po këthejmë pas 3 ditësh edhe më preqëm. Më falë. Kusë është zotëria? Buri juajt. Kusë? E dashura jemi. Pa prit pak? Qëfar po ndodhë, zonja Kleman? Si qëfar po ndodhë, zotë inspektor? Po ndodhë kjo që aja tje nuk është buri? Po kush jam atë replaku i vitit ri? Kush është ky, zonja Kleman? Nuk e di, për e parë po shoh. E dashur, a je mirë? Një, po pyetë jam mirë, të lutem. Zonja Kleman, zoti Filip. Nuk është Filipi. Po zotria japi derën me çesat e tij. Të kesh një palë çesa shtëpi, nuk më thon që je edhe burrim. Jo. A ka mundësi që të më tregoni pak kartën e identitetit? Time? Jo, të François Hollande, tuaj. Po si? Thank you.
fillonin. Zonja Kleman, ky këtu është buri juaj. Si ku tallën ju, është e pamundur kjo gjë. Dokumenti thot se është buri juaj. Atëherë, ai dokument është i falsifikuar. Nuk është mirë, nuk është mirë. Edhe për sa kohë do të qëndrosh këtu do të bëjmë edhe më keq, ë? Qetësoni, zonja Kleman. Si qetëson? Një banjor ka hyrë në shpinë time, po pretendon se është buri im. Edhe këshilla që pasi për mua është qetësot, ë? Po është karta identiteti. Nuk më duhet fare ajo kartë identiteti. Më duhet e vërteta. Edhe vërtet, as ai atje nuk ka burrin. Ju thash inspektor, nuk është mirë, ju lutem. Me dëgjoni, zoti Klemer. Ju lutem, me dëgjoni. Po, po mendoja se juve nuk më besoni edhe prandaj po këmbgul. Kush? Do më në gjumë të dashur të Lebaniçe. Arrestohet zoti inspektor. Ju thash nuk është mirë, nuk është mirë. Tash. Jo, nuk mundem. Arrestohet se po hyn në vendime të gjumit. Po nuk e kam fare këtë drejt. Si ta arrestoj? Ai është njeriu i ligjit. Po sigurisht jam. Po që ta arrestosh di këtë prin krim. Edhe mua nuk më duket krim kur dikush kërkon të vëzhgon në ditë të gjumit. Nuk ka zonë ti e gjumit se më klasë. Prisni gjë mirë Safi? Jo, veç në mos në ardhë ndo një burë tjetër i, mi kupto? Mirë mërëma! Zonja Kleman besën! Po? Ha, sa mirë që unë jam Zonja Kleman! Unë jam Zonja Plevo, gruaja e famusarit të Shamonis! Po, edhe e pronarja e kësaj shtëpie! Zoti Sabrosh, si jeni? Mirë, faleminderit ju! Urdhëroj, faleminderit, Zonj! Kam njërë vetëm burrin tuaj! Intelektuali vërtet zonë, po edhe ju me sa shikoj nuk mbete një brata. Më një një burin të? Sigurisht, unë jam ashtë shpinë e qëra. Ma dhjo më tha se luan edhe në piano, edhe eram dhe akur të luaj në koncertin filantropik që organizoj unë javë që vjenë për qëllime filantropike. Të qëka më tha Filipi? Do me të zotë Filip është tu. Në një farë më njëre. Nuk po ju kuptoj zonë. Shumë bukur. Ja ju do të në jetoni nëse është ose jo këtu, zotë Filip. Unë? Të lutem zonjë, mos bësh shaka tani, të lutem. Jo, pas pak, nuk e kam. I dashur. I dashur. Urdo Katrin. Mund të vish pak në sallon, të lutem. Nuk e kuptoj fare këtë lojë. Pak më parë erdha dhe nuk më njohë. Tani më thret i dashur. Urdo Katrin. Zoti Klema. O zonja Prevo, si jeni? Mirë, si jeni? Ua, zonjë, po çfarë po ju thosha deri tani? Kishim lënë takim të organizonin për koncertin filantropik. Me qëllim dhe dhjene ndimave për fëmijët jetim. Të burim do t'jenje për burim ty? Po sigurisht. Shikoj mirë. Të lutem zë një krema, më zbi shaka tani. Vërte të kam. Shikoj dhe njërë mirë. Këtë burim tu, t'jenje për burim ty nda një Filipin. Po, sigurisht, Filipin, zotin Filip. E pa më falë. Më falë, zë një krema. E thot karta identitetit. E thot edhe e zonja preva. E pa më në të kondër. Katrin, të lutem, se më bëndë të... Se në të jahur që atë zonë, në që dite! U, sot në ruaj mundje në kokës, po burin tuaj nuk i jini moj? Zonja Prevo, zonja Kleman u parehit pardije në policie dhe deklaroj shtukje në burit saj. Zot, shtukje në zotit Filip? Po, më fali, shkova në punë në Grenoble dhe... dhe ajo e din, bile, kur jam nërguar më ka uruar dhe rrugë të mba. Po si kushtu ka shumë? Po pra, edhe dinde që do të kthesha pikërisht sot. Po po, zoti Filip, edhe unë e dija që do të kthesha sot dhe pikërisht tani. Po pra, se pa mundur, diçka po luhet këtu, se nuk ka mundësi që unë të dëgjoj, këtë që po dëgjoj, jo? Mua më duhet që të largohem, nuk shikoj asnjë arsye që të qëndroj akoma. Zhdukja e zotit Kleman nuk qëndroj. Jo, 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 zoti inspektor, nuk ke kuptoj pëse zonja Prevo thot këtu që po thot, por të betohem, ditëm që ai nuk është burim. E po vërtetoj. Më gjej qoftë edhe një dokument, çfarë do që të vërtetosh versionin tënd. Si të ta vërtetoj? Po, minimumi keni ndonjë fotografi bash. Po kam. Nuk kemi, e dashur, kemi që të gjitha në Paris. Kam. Në valizën time të zez. Nuk kemi. Nuk kemi. Askush nuk mund të udhdoj me albumin e fotografive me vetë. Do shkoj fort. Po, po. Zoti Klevan. Mund të më thoni pak emrin e klientit që takuam në Grenoble? Seriozisht e keni që po vini në dyshim identitetin tim? Jo, lutem më thoni emrin e tij. Vishel e gramë. Hoteli ku qëndronë në Grenoble. Belvedere, bile shërbete në shumë keqe dhe nuk e u këshilluj këtë. Mi ka vjedur fotografi! E që dishme, gjithë kjo që më ndohë. Ti mi ke vjedur! Po ju tha se e një për e të pasë, si mund të ke vjedur? Nuk e di, nuk e di! Katri, të lutem, nuk kishim fotografi, nuk kishim! Ashtë kur! Zotë inspektor është kur! Zotë inspektor, e shkreta grua, që pësoj? Po nuk shmi, nuk shmi, ju lutem, ju lutem. E da shumë. Mos mua mbroti. Të të sjell ilaçet? Ilaçet, qëfar ilaçet? Jezus,
Pse për dorë keqësue zonja Flebot? Ja! Po! Luta mos vinje sepse ashtu, po? E grua e ime përdor disa medikamente. Gënjen! Qërë medikamente shë? Aloperidonin, niprazidonin... A, të lutem shumë, të janë ilaqe shumë dërëta. Edhe ju e besoni? Se mos ta besoj e dashur, kemi qitë gjitha në dolapin e banjës. Asgjë nuk ka në dolapin e banjës përvec aspirina me mërzotri. Ashtu? Po! Po shkoj unë atere që dimash. Jo! Asgjë, kumë se përshkuar ti? Le të shkoj zoti inspektor ta vërtetoj. Oke, lutem? E ta një e shofim të punë. Si ta, si ta, se e kishin emrin ato ilaqe? Niprazidon e kishin të. E ditë këve ti? E di unë, e di edhe jo shumisht të ilaqe. E di nga tezja ime, Amelia. Ajo dhe gjonë të zërën atë, më zonë. I di shfaqe i në ndër Maria Antoaneta. Pastaj më vonë filloj t'i shfaqe i edhe zgjuar. Qëpar ndodhi më vonë? Zonë, të shkretëm grua, e shtrua në psiqatri. Edhe unë e të shmundur si tezja jo të Amelia? Jo, jo, të lutem, tezja ime ishte të shmundur farë. Unë më pak e shmundur. Jo, zonë, të lutem, nuk thash ato unë, ju nuk dëgjoni zërën atë. Apo dëgjoni zonë? Naturisht që nuk dëgjoni. E po, sigurisht që nuk dëgjoni. Ata një prazidonin e mërë një vetëm thjesht për ta parandaluar. Moj, nuk mërë, thash! Nuk mërë, nuk mërë, ju lutem, po së ngulli dhe ju. Atere, dy kuti. Aloperidin, një prazidon. Dikush që ka futu këto në dolapin të në zonjë, për mirë të apish njës dhe të qëtësonë. Moj, dikush që ka futu në dolapin të në bajnit, këpto në baja? Dikur ka ju këtë i në dolapin të në bajnit? Jepi një kohë në kapit dhe në futu në dolapin! Zoti ishme qarë! Këtë qërë të shpë? Nuk është mirë, fa. Ju lutë nuk është mirë. Nerva dhe sajnë. Po kjo i të ndotë në një? Kërisë ka që madhe ju? Vetëm njërë kur shimë Venezi. Dhe atërë nuk një. Si mund të gënjesht ka që patoqë? Zonë, kur! Mund të tuaj e thoni gënjesht ta? Më t'jo, të je verë, për ose s'ti ta të themë, he? Iko, në, iko! Jo, jo, nuk i duhe! Mbaj gjithmonë me vete një fotografi të Filipit në qantën ti. Po, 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 po. Isha rrëtuar. Por ja, ky është Filipi. Ky? Po. Ju nuk jeni këtu, zoti Kleman. Zoti inspektor, ta shikoj pak. Zonë, kush është kjo burri këtu, burri im? Po? Zoti inspektor, u nuk edhe ashtë tishtin me qira. Zotri, sa tje po. Kush është kjo? Zoti Kleman. Burri Katrin. Ha! E pranjohi për në fundë, e? Buri pa, vdik pare 5 pjetës dhe ajo, akoma nuk e kam poshtu të dhëtimi. E shkreta grua, për nuk e kuptoni juve që kjo është një aktor ka që keq. Me keqardhje, por jo, ajo që kuptoni se kjo zotria këtu ka shumë të drejt. Nerva tu e rja. Këtë inspektor, tuk e që adhunot e shumë burrin e pak. Po, po. Ta mamë si tezja ima, Amelia. Ajo që punë betje vetë, në të gjotë e zëra. Ashtu? Po, pasaj me vonë e Duam të shmëndin, të më mbjullin mua të jemë si qatri, edhe a i paracitet si me ju si im. Po, pëse jeshi me pasur t'i kërë? Jo, unë jo, por a i pa... Ja i! Kuskurri imi vërdeti t'i lipi, trasikoj pasurit mande nga tezja vetë. Zoja, a kështë e mam të lutën, bëj pak duri, që të thonë? Shume nga truar, po më duket kjo punë mua tani. Po nuk është mirë, pra, nuk është mirë, ju thash. Që të thonë, zonja Kleman? A i atje është burri juaj? Aj tjetëri iku, fluturoj, e mori zotë i zënë të në, që të fërë? Që të fërë? Sotë i sabrërë? Po, po. Ti e di mirë që kjo është zonja prego, ha? Jo, po. E një një mirë? Ua, po privitesh. Ua, zonjë, pëse pjësni ju? Se po më duke një si e godit, më falë. Shdo të naruaj më ndjene kokës, të me thë dora, unë e të shmonë dora. E po përdesa ti tua që ti burri këtu është Filipi. E po më gjej kjofte dhe një shok të përbashki të vërtetoshto. Me vjetra, unë jam emrat numrat të kontaktoni. E po ja kërë shumë e vështirë të vizio më shumë njëse nga Parisi. Duhet dhe dhëna, dhe mi t'i gjitha një urdër nga prokurorë. Nuk më nëzjerë unë urdër arresi për të këtë që s'ka bërë asje. Duhet a ketë një mënyrë. Po e ka një mënyrë. Po të botoj fotografinë e ti në gazeta, do t'ishte me thjeshtë. Se sa të mundin dhe për telefonë. Po, për këtë duhet një leje posaqme nga ministrinë. Po i në të bërë Edhe t'i shka, po, ju lutem qëtësit.
Ka ndonjë telefon tjetër përveç këtij, sepse më duhet të marr ndihmësi tim. Po, ka një në sallon dhe një tjetër pas kushit. Ai nuk punon. E di, di zoti Kleman që nuk punon. Shumë gjetë. Dhe dera e balkonit për dalë në borë nuk punon, ta rrëm nga e brasia. E po, shumë e vështirë të gjej u salar në këtë periudhë, zoti Kleman. Galizhani bajnë se vogël nuk punon. E di edhe para të dorë të lojnë të gjithë. Shumë mire nuk kemi shpinë, zoti Kleman. Normal, normal. Të të thej linja telefonit? Po, po, po. A, edhe diçka. Ma thuaj edhe njërë emrin e hotelit në Grenoble? Belvedere. Faleminderit. Ti pas ka mësuar të gjitha radioskopi, po atë qëllimi nuk po ta kuptoj. Po çfarë qëllimi më thon? Ës burri jot kaq që nuk kupton. Mos mua. Ti ti. E o i zon. Ti po të përdor kur nuk është filipi të përdor. Filloj pra. Ku më duan ata ti mos e trifon? Ja, të lutem se po më shkaton. Të lutem. Ka. Ku më duan ata ti? Po. Me kishën e shëngarullit në shualet e. Dita. Dita e ndër. Da. 11 në ndorë. Ora. Ora 10 në mëngjesit. Qëfar ore më në prejnë për vetëm Venecia? Po nuk shkuam me trenë në Venecia, shkuam me anijen Maria Kristina. Nuk në gabimës. Tetë klasi pa. Hotel Venecia. Regina. Kujtë të uajtë mlejtë dërsa të avitra që kim njerë të zë Margaritës? Më që ma ti? Pierre, Bernadette, një! Pa, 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 pa! Lërë se më t'i kjeru. Pa? Aha. Falemderit. Ishte e dikësin. I thash pak më pari që të verifikon të e për hotelin e Grenoble. Edhe? E verifikon. Edhe nga registri doli emri Filip Kleman. Edhe? Po largon. Zoti Kleman nuk tha ashtë nuk i njështër apo pas saktësik. Ja, po, nuk mund të më dini me njët pa njohur në shpi. Po se ku të të marrë, në shpitino? Në policim, para burkim, ku të duash? A, të ta arrestoj. I detyruar. Po si të jo si, kojë? Hajdu, po të mlerë gati. Jo, kjo është e panundur. Miro pashë. A, zote inspektor, të lutem, kamë në qizë vidon në makinë, po e dirë ke shpjeri. Mu, valide, si po i kredo ti? Po, zonë, po pyrë dhe shkjo? Qëndroni ju të bakë. Zonë, ja kema, të lutem, mu hubi që sharake. Qëfar do të kjo zonë e prevo? Më mirë që sharake dhe gjallë se sa e vdekur. Zonjës prevoj duhet të kthehet te burri i saj. Në fakt burri ka shkuar te vajza. Të zonja është në mund të të largohem çitso. Jo, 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 mund të mbetem të shjen sa kupton, edhe pas mbrau ai do vdes nga frika. Nuk është mirë ju tash, nuk është mirë ju tash. Këpucët janë të thara dhe nuk kam asnjë provë që zoti Kleman ka qenë jashtë. Nuk ka zoti Kleman. Po deri sa të vërtetoj të fundit. Më në fund një asnjë tip logjik. A ishte jashtë pas mesnatë? Ju zotë Prevo. Sonja Prevo. Ju e pat? Jo, po këpucët e lagura ja pat. Ishin po ishin pat. Ato ishin qull. E jo dhe qull, jo. Absolutisht qull ishin. Farë, të lutë dhe më lërë hatë se kam qitë natën zgjuar. Zotë së brëm? Po. Zonja Prevo, më ta mbrëm që Filipi nuk në gjamë daj shumë ato që i dashë për në qëra. Ha. Shumë e rëndë kjo, Zonja Prevo. Êshtë shumë e rëndë. Zonja Prevo, e keni parë, apo jo? Jo, nuk më veti mua mbrëm që aji nuk është Filipi. Jo, do t'i inspektor, unë isha të mbu, isha pa që unë gjithë natër, edhe nuk ka kemë të ndihë që të tjilë, po për zotin e të mërtet nuk e kam një. Një minut, një minut. Jam, apo nuk jam Filip? Se po vazhdoa më shumë, do t'i shuaj dhe vetë, jam, apo nuk jam Filip jam! Po, jem! Po të tjera me të shumë mbrëm se... Jo, o zotin e inspektor! Të lutem, unë jam pa gjumë gjithë natën, do atë shkoj të frenë në shpilinë. Po, mund të shkoj edhe ju falemderi. Falemderi, zotë inspektor. Edhe gjumë. Edhe, mos i harroj lachet, të? Teze Amelia! Po shkoj të ndrahën.
Zotë inspektor, gjatë karierës duhet keni pak më një rastit me një të tjilë? Jo. Qudi? Qudi si e pësë pak shumë. Urdro? Kam qeni markuar dhe. Edhe? Me ndosa e këtë markojmë për sigur. Kërë një me Katrina, ishte ka që mirë, ka që bukur, ka që seksi. Edhe, vendosa ta martoj që të kaloja një pleqim të mba. Po si shduka, janë gabua për sëri. Mos u shqetëson, e i kriz kalimtare. Je, të shrasoj edhe më. Venecia nuk i zjeti shumë. Mund të më përshkrosh pa? Venecia. Jo, jo, gjendjen e Katrinës. Po ja, një mëngjes unë ngritë edhe më thiri Eduard në në burit parë. Po ti nuk u shqetësove fare? Po natyrisht u shqetësove. Edhe si vepra? Ju luta shumë vjetët. O, vjetëm e lutje, e? Një mbyta bojën me i lashe ta. Po ta një si ke nërmën që të vepash? Do t'i lutëm Shënjani. Për doktora si vetëm unë nja fare. Po deri, nuk i, deri sa nuk i zbatonë regullisht i lashe, edhe nuk e t'i gjonë doktorin, atere, Zoti Kleman, ju ka shkuar në njërë në mënd se mund e tjetë diçka tjetër, jo kriz nervore, po? Më falë se e s'pot kuptoj. Që të qmendë juve dhe ta marri për vete të gjithë pasurit. Juve të rëzhuar një pasurit madhe, apo jo? Po. Këtë drejtë, po. Ky pra edhe mund e tjetë qëllimi i kësaj loje gjoja psikike. Këtë drejtë. Krizat i kanë filluar pikërisht në momentin që mësuam vdekjen e Teze Margaritës. Po është interesant ky fakt. Çfarë duhet bëjmë? Pas gjithë të tepër, dhe pro si që ke vepruar deri tani dhe erë pëse e më njofton mua, të shikojmë se deri ku do të shkoj kjo, kriza. Më vë vërë se po flisnim për mua. A jo, jo, jo e dashur, jo. Po flisnim për pejzajin në shkaki buvë nga që mire. Pak stop, po buvë. Më fali, më duhet të bëj një kafe. Edhe mua më duhet që të dërgjë. E të zonja përdojsh në lojë. Dakot, po kur hyri në lojë, kushtë të tjetë e një të nërë. Do të gjenë unë se nuk ma hedhin do të traqë. Do të shikoj njërë të të fishtë atë që kemi bërfarë sy. E para, arë se duha në të qëmëndin. Mushe, në të shfa. Vetëm këtë nuk diju. E, mushe, ti nga të diju. Hatë me thënë edhe ju më ndonë se jam i të nuk ju kuptoj. Të gjitha të dhëna të flasin kundër te. Por jo të gjithë, thamë. Pa në tuas me jo të gjithë. Më parë, po mora në telefon tim si tim, ha i më njëftoj, se dikush në hotel kishtë e qimë një emër tjetër dhe në atë ti kishtë shkruar emri Filip Kleman, emri në buritua. Urdhëra dhe prova! Dakord, jo. Po po si kur recepcionisti ta ke shkruar gabim dhe pas e ka qi? Gji! Ka në duar banda këtë të hiqet si Filip Kleman! Të shikojmë faktet një. Të vepoj si kim thonë ju. Fakja, duhet të gjesh pa tjetër një njeri këtu në Shamonicja e një, zotin Kleman, përveç zonës prema. E pa një nërë të... Po vetë një njeri një, vetë një njeri që të thot që këtë që që si buri juaj nuk është një Kleman, e unë do të arestoj një njeri. Po këtë a gjithë të njeri, që në janë kemi këtu në të thashë? Po e drejtë, e drejtë, po ndoshta nuk, ndoshta mund të kemi shkuar t'i ku bashkë. Kemi bërë që ti kemi këtu, po nuk mund të mbaj mund kalimtare të duta. Po diku tjetër, ose edhe vetëm buri juaj. Vetëm Filipi ka shkuar në qytetë te dyqani antik dhe ka bërë një orë. Tek magazina e Zotit Lumia? Po. Më kujtohet fare mirë kemi ngrënë dy herë drejt te taverna Molla e Art. Na ka shërbyer një kamarier shumë simpatik Jean Pierre quhej. A kjo po. Edhe një tjetër. Para katër ditësh, ti di pse zgjuar në dhimbje mesi. Shkoj në spital të bëndë një qëtësus, më kujtohet fare mirë, më taj kështë të shërbyer një infermiera rëmune. Bukur, po e kuptoj se e tretë shpitarë dhe nuk jam pak. Mirë? Ush, mirë. Zotje inspektor, po, egzistojnë disa persona këtu në Shamoni që më njojnë edhe të marë fund me njerë kjo histori e shumtuar. Është për shumë laji plaku jam tika, dhe dashur edhe kamarjeri të këmë laja. Në ka po gjithë. Këto po i bisedonim me zonjën Klema. Ashtu? Ta di më falë, më duhet që të mërë dërë. Si të kërdosh? Po? Si, po, nuk po do të të arrestoj. Para burimu, si ki? Si, po, të arrestoj, pa u dhe arrestoj, ta shumë nuk bërë. Nuk bërë, ikë. Po, si nuk kesh një procedurë që nuk të arrestoj.
Të gjene? I bu inspektorin? Jo, jo, aty është inspektorin e për marrë dojtë në shoferin e policisë. Ti ka për në dashën se të bënë mirë? Ma shdu ka të dhe dashën në goja, edhe po të ishe Filipi që do të dhije që unë ka të paqumë, mos... E di? Do vetë të amanë frigorifer. Zonja Klima! Zonja Prevost, amë të rëmë. Në falë. Se e të da? U këtëva të e harë pa qanë. Një mirë, e disa mirë për e që të da? Hajde pa se të dua. Për të qëfar? Jo, jo, për asë gjithë, të pim një kafe. Falem derit shumë burë. E disa e të ma një kafe? Të pish një kafe. E gjithë shumë e mirë, Zonja Klima. Dhe rapisht të tërë, se ka sa të dua. Ka arëm shumë të mirë. Të bëk të mirë. Zonja Prevo! Zote i Kleman, u këtëra për sëri unë se harova qandën. Po pinje kafen që kisha përgatitur për Katerinë? Po së mbanë dhe e mësi për kafen. Po e pinja po jo? E ju lutem me zote i Kleman, më të puni kështu se kafe është ka në gushim plot. Qka ka? Nuk duhet a pinit, Zonja Prevo. E bravo! Zote inspektor! E bravo! E, zjo! Vini, jesi, kamera! Ja, su, su! Tu ishte! Ku o bëri, vetë këmë ku fëmë adhejnë, po shkarë ku fëmë e vetë janë? Nësoj të të prevo brastës! Ua, prevoja nuk në dje mirë dhe u ljarëgua! Ishtë aty, ishtë aty e vdekën! Të petojnë, ishtë aty, ishtë aty, ishtë aty! Shikoj shumë në duke si kur ndërëm për e duatë. Po i, për e duatë, po! E dashu... E dashu! U ka shra sa të dhe! E shkon se si fletën? Po, po. Sa u kam tjetur? O, mi aftu shumë ke! E dashën do të bëj një kafe se të bënë mjetë? Po ma rëzduk ma dhe dashën nga goja, më sirë për veshët e mija. Shko të duhe martë e se tretë në. Vete ke fajit. I shko për gati një kafe gati në besë. Dori edhe ju. Falim deri, dakor. Po shko. Do të shmo të duhe martë e se tretë në. Cilën psikiatritët në shtranë, ha? Po shukit e lë të rafikë. Nuk e kuptoni që janë banë, Zonja Prevo bërë si e vdekur pak të parë. Shurove nga filmit? Nuk e vëtësoj do kjetër në të mundëzyrën. Ja, për teta është se situata e jove është si keqë. Qëpër do të thash me? Po ju a thash, mi aftoj që t'i gjendet një njeri këtu në Shqipëri që të thotë se këtë të kërë ju. Ta është zoti Lumier? Je e ka fatë. Pse? Po sepse zoti Lumier t'i shti. Ja, më ke besoj. Po ju fërë? Po shë antjeri, nuk mund të më thoni që i mfarë. Jo, jo, ishë po ju shtarë. Po se sa për infermire në mundë... Shko ju shtarë? Jo, atë e përshuon nga kërë. Më ke besoj. Po përbikje me qëtë antjeri. Bashkjetorëve, diko të punë dame dhe i ku parë në adresë. A do me të në shtu, ju do më njeni vetër në tojtë e zonjes Prevojnë dhe pseudo Filipit, ha? E nuk e di se qëfar të bëjtë, të arrestoj, po për qëfar në tajtë? E kuptoj, e shonë nëse tu e veqojnë të pëshmëngër dajtë, po përshmëngër. Nuk e shonë, po po vazhdojtë, që me të këllu i histerizmi?
unë do t'jem shumë bashkëpunuese. Po, kafet! Falenderoj. Ju goft mirë. Lere, së të gjithë jamur. Shpendime. O shkër mua. O nga këtë tonë. Parë rëndje. Të lutë. Po. Erdha me një erë. Erdha. Më duhet që të lepë. Pa, një. Po, sigurisht, kemi lanë e të mira. Të mira, po, cilin njërë të dy? Më thanë se ka rëndë gjurë, më të infermire së në mërë. Në në po! Po! Më thanë se arova pak më parë, ishte pikrish ajo që më bërë injekcioni. Po, po, po. Ka shumë mundësi që... Më li vishit lakua. Atere, le të vidhet në atot, jam apo nuk jam Filip Klemma. Po, po, vidhë, vidhë, po, ti ku do futet pasaj, ha? Mos më bëndo, i dure. E, sot ispeko në më fanë. Po. A mund vidhë unë e ju që të akoj zonjë për evot për ato ftesat e... Mund t'vi? Sigurisht, sigurisht. Ju përshëndes. Edhe të gjitha përshëndes, po kam kërse më shani. Ti do të saj! E t'i vetë. Shmë duhe marte se të retë mua mora në manë. Po e do t'i shkrit, a me shkrit të shtë bëjë. Deks! Bonsoir, madame. Zënja Kleman, besoj? Po, Katrin Kleman, ja. Nësot, bedar, gëzome. Pra, Katrin. Formidable. Formidable, shëtë. Formidable. Pra, Katrin edhe kuku. Katrin. Ditë zgjer Filipi. Nuk po i kuptoj. Mila ju e i tamo, ashtu si që kisha ndruar e bukur dhe ngrotë. Falem deri, por nuk është të ja. Më falit. Unë jam një klient i burit tuaj, po ka një vit që më lodhe dhe më trotuon. Jo, njëhë në Filipin? Sigurisht ke njërë, të gjithë të mirë dhe të këqia dhe veta. Ma dhe të tëshe me të këqia, se nuk besoj se do të këtë një të mirë. Rasua, po të shihni do të njëhëni? Jemi dhe pak gjasë, po sigurisht e më të gjithë. Jemi sigurt? A, jemi dhe pak kullër, dashur, po mësë e sigur. Më falë, jemi mu. Ui. Alo, zëmja Prebo? Filipi është njësër për të kju, sa po të mëri, i thoni të këtë urgentisht në shpi, falenderi. Po lajmëroni gjithë shatin turistik në telefon? Edhe një telefonat në duke. Mui, mui. Alo, komisariat i policis, zëmja Klema jam. Në sa po të këtë e inspektor Stavrol, i thoni të vinë me njërë së punëtime, falenderi. Mu në shëmi, qëmar ka ndodhur që po lajmëroni policin? Një historin mjatë në nga të ruar, është me udhës të më thonë ju, përse keni ardhur, pasaj do t'jasin, sigurisht. Ha, po, unë kam ardhur që të grinde me Filipin. Keni ardhur nga Paris, dhe që po të grinde, nuk e besa. Jo, e dashë, unë kisha punë në Lyon, e dhja e kisha punë në Chamonix, edhe herda t'ja për plasht të fityrë. Po, pëse? I lutë, më mbushti një gotë u iski, sepse më janë bërë në ravioli. Po, ke të drejtë, më janë shumë e hutuar. E, po, bura dhe, vetë, pra ndaj janë zërkova këtë gotë. Një qimë herë, më falë, Franshua. Si si bukle, madam, si bukle. Po, hirë të vërdet, jesë në dhe kemi tjeshtë një jarë këtë në Chamonix dhe në prisë në vizita. Por të toki që kjo vizita juaj për mua është ta manë si në porosi. Mërësi, mërësi, mërësi boku. Mërësi boku. Ku e kështë i pjallën, për qa po prisnin? Burin tim. Ha, po, para dy vjetër është bleva një shpi pra në fundit të Bulonjës, ose më sakë për milës të vogërë. Po, për fatin tim të keqë zgjoda për arkitekt burin tuaj. Po, se, Filipi të arkitekt shumë në mirë. Po, po, më gënjo më shkaraj, më mashtroj, më lutem. Më mbushti edhe një tjetër, sepse tani që kujtoj. Po, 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 në një. Chanel Pustanien. A, jo, dior. E formidabile, madame. Falemdejt. Formidabile, shumë bukur. Jam pasyrë të bukur. Shumë bukur, shumë bukur. Falemdejt.
Ku e ke qenë fjallën për qapë flistin? Po për burin tim? Ha, po! Po më gënjil maskara e më mashtroje. Po pse pra pse? Po sepse është i vjetër, nuk është pi, por është vares. Drita të janë pa kuptim fare, a pishinat sa një majke. Shtëpinë ke klasike? Po, e pashtaj? Shumë e bësh pirë të zgjedhësh ngjyrë në këtë rast keqe motra. E, po... Po, nuk më përqen, do diqka moderne si stil, diqka plotit, diqka mi dish meksikanes edhe brazilianes si stil. Meksikanin në bulohin do t'ju? Po, mua nuk më përqen gjyra gri, mua më përqen gjyra papagallit. Gjeni që ndo njera në Rio de Janeiro? Ja. Të shkoni, e dashe, të shkoni. Më qash. Ua, mami, mami, San Paolo, Porto Alegre. Copacabana, rër parfum, në të kadifejta, samba, shike, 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 bu, shike, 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 bu, shike, Carmen Miranda, ju përqesh? Uam, mami, mami, unë vdesh për të, e kam si përëndin, ju lutem, më mbushin edhe një tjetër, se da një e mam kje. Po kjo është e treta? A, jeni pa kom prace? Jo, as pak, por kam fritë se ti deshës. A, ju të lutën, unë jam burë, me njërën, më mbushin ju lutën. Ah, mërshi boku, kur do të vija i? Po ju ishit këtu. Ha? Kur unë mora në telefon dhe tash të vijë urgentisht, nuk beso se të vënohet, apo ja? Ma, me si presh këtë vijë këtu që të japë një dyshu plaka të rive, se nuk mja tonë që më kam ashtuar maskaraj, por vjen këtu dhe për pushime dhe muaj të mjadit, nërse unë kam 6 muaj që presh për të në shpinë tim e të re. François, unë nuk duhe që të mërzitesh, por, basë është më një të të ndrosh arkitekt. Mos më qëmënde dhe titani e dashu, që më qëmënde? Ka ndodhur diçka e rëndë dhe Filipi është dukur. Po flishtë në qanë, ju lutem. Atëherë të flasim si motra. Po. Patëm një gritje me njëri tjetrin dhe Filipi iku nga shtëpia. Po e ki folën në telefon kush ishte ti dhe Filipi? Po ashtu tash. Pra do të vi? Jo, nuk do të vi. Po ju lutem tani mos më qanë një fare, do të vi ti kush që thotë se është Filipi. Por ai nuk është Filipi. Po tani unë bën fare. Po që në opa, Krasua, Filipi është dukë para 4 ditësh. Dje, në erdi njëri krejtësisht i pa një gërë, me të ndonë të është burin Filipi. Pra nda e zopa më pashë, me i përkë që mund të tuar zotit inspektor, se a i që nga i që si Filipi, pa i më të është Filipi. Ua, mami, mami, qëfar intrike! E, do të kishë që lidhe e Agatha Christie. Mi lutën, më mbushin dhe një kohë tjetër, po, shiko, nuk po që të ndonë jo. Po, këtë drejtë, Prasua, bishë sa të duash! Da ishe se që shqetsuar kur e rëmën dhe nuk e kuptova, sa të dala që jam të reguar, ta një e kuptova. Po jetoj një matë të vërtetë. Ta vëmë si të rëmën më nashe për gjakur, ku më kur i fut dikë tjetër në vëndin e vetë, që të qëmën dhe të shokim në dimjerë të pasurinë. Doa që Filipit këtë futur në kamion me vëndin e vetë? Të duket e pa mundur? Në romanin krimet e Samanta, Samanta kishte edhe një motor tjetër binjake, Veronikën, dhe nuk e dinte. Po Veronika e njifte të gjithë të dashur me shqizat e thurjes. Dhe si vje ka ke me të tani? Po që të konkretizoj të pa mundur në dashur. Po pëse do të bëndë të Filipit, që nuk jam unë e pasur, po Filipi është të pasur. Ua, vërtet? Po, të rashëgoj pasurit marë nga tezja vetë. Ua, mami, mami, sa i keqë, sa i ndyrë, edhe hiket si kur s'ka. Sa? 200 milionë. Ua, mami, mami, qëfar maskaraj. Pra ndaj nga punime të shpintime për kyshme. Nuk të drejtë është Filipi që të rashigoj gjithë pasurit atëhere. Që interes ka të më mbjudin mua më si qatri, nuk i kuptohet. Më ndonë që nuk është Filipi, a i e dasho. Në kush mund t'je taj? Ka të rashgjiptar të tjerë të ezja? Ka, është vëllaj të gjithë të rënea, po a i mërgjusme. Po më mund t'i dojtë të gjitha. Ku do të dalës? Më mbushe, mbushe. Mundet që Anet këtë vrarë Filipin për t'i marë milionat edhe ty të pregatisht për të vajtur në psikiatrirë dashë. Ose për në varë. Ua, mami, mami! Ta mamë si të romani varë i mami. Në qiftiri, Dominiku me Fabiolën shkojnë për turizm në Marokë. Ati e shduket Dominiku ditë në një varimit të një imami. Dhe me një lutë. Në bas du ditë është vjen vëlaj Dominiku, Gjiskari, gjoja për të kërkuar vëlaj në hundur. Fabiola, beson vëllajn e burit gjeresa gjën ku fomën Dominikut në varën e imamit atje ku i kështë e futur Gjiskari. Gjiskari për të trashbuar dhe për të marrë gjithë pasurin, vrau të vëllajn, edhe në fund fara, vrau dhe Fabiola. Po thua që Rene ka vrarë Filipi? Të duke të pa mundu? Si pas të logike i bje që Rene të mbrase dhe mua, si Gjiskari, Fabiola në gjohë. O, mami, nuk të duja të isha në vëllim të atë. Jo, ta një, e duaj dhe unë një gotë. Mbushe, mbushe,
Shikon, sa të vini inspektori policisë, edhe me që pretendon se është Filipi, unë do të djena sërë, edhe dy do shkojnë milionë e asë. Po që të besoj inspektori, ti duhet vërtetosh kush je dhe a një e vërtet me Filipi. Po kërnej dhe videti të mbaj gjithmonë me vete gjithë blotimi të ndashur. Sa për Filipin kam këtu kontratëm që kemi nëshkruar të dy bashkë, urdo. Ha me rarë. Në shkruar të Filipi? Urdo. Më duke se erdhën. Erdhën? Më duke se erdhën. Po pra të markime bashkë me zonin që në nga shpime që rarë. Po. Ja, po. E se kona atë që po dhejnë makina, a i do të Filipi! Ua, mami, nëse e ish Filipi atëre, unë do t'jem Barack Obama! Ua, të më ka dhejnë edhe unë! Ua, të kanë futu në kur dhe ablarimbe, Katrin. E di da shë prezu, a i... Më pushe edhe i do tjetër, tani, sepse tani po dridhem tani një këtoj. Nuk di se si të veproj. Mos fortare, më mirë për neve është të shohim se si do të reagojnë ata. Në tonë ti unë ka vetëm një frikë. Frika ime është se mos a i më prej. Ja! Në shumë e po të doni me këshim për kënë fillim atë e dashur. Tjetër është qëllimi tyre. Më por nuk e për të realizuar sepse sa të vijë inspektori policist, unë do të kadrevoj të gjitha dhe e vërteta do të dalin dhe dritë. Hi që si kur zdigje. Ui. Erdhëm e dashur. Mirë mbrëma. Zodria? François Godard. Shoku, shoku? Shoku ju. Shoku ju. Ah, shoku ju. Jo, është ju një përbërës, është ju një është edhe ju, pra është ju një. Varë i mani, mos e diskuton, varë i mani. Si ta? Ashtë një. Më falë se nuk ju prezentova zonja prego. Gëzon. Gjithashtu. Po kjo është varë është atë shumë? Shta? Kjo. Në ledo. Zoti Godar, e? Thash marri mami, do t'a firmos? Zoti Klemon? E dashën po pëse nuk u theqe në fillim, se pushim se zotëri? Më ndova se e njëje. A një po, naturisht e një. E po pushimet... Dhe gjithë dëshën përmi në pushimet. Po sidomos juve, Zoti Klemon, keni ndryshuar plotësisht, jeni dobësuar, ju kanë mbirë flokët, sytë ju janë për jeshit. Sytë jeshit një kanë patujit. Po, do t'i flena sytë jeshit i ka kjo djetë edhe shumë të bukur. Nuk ju pyeta juve, madam. Si shdo këtë nuk janë trekuar i vëmëzë që marit në te për të shikoj e që kanë patur edhe flokët. Në fanë e ku dojnë në dini? Që keni ndryshuar shumë plotësisht. A mund da t'i jashtu e në vizitës luat? Zoti Gadar, ka atere, me që ju kujtët, sa do ma ka shtëpia, një lutër? Po më bërni tesa? Jo, pa edhe ju po bërni shaka. Atere, për problemin e shpis, tuaj do të bizedojmë për të temi paris. Jemi që jemi këtu, atere, mund të bizedojmë të ne inderua? Da, po. Atere, sa do ma ka shtëpia? Tua, e ku ti mbajtë mund, zoti Filip nuk ka vetëm shtëpin tënde, ka shumë shtëpi. Po ti qëfar kje një kërcen si pleshtë? Po, do të naruaj një gjene kokos, ku ti fletë kështu ti me këtë gjurë? Më falni, madam, më falni. Atere, qëfar keni që i hideni si porda në problemet? Qëfar që përdori? Zoti Kleman, të lutëm si e lejo të flasë në këmënu. Zoti Godar, më duke se bëjt e kroni. Edhe ju, Zoti Kleman, nuk po përgjigit mua, sa dhe ma ka shtëpia, sa kate, sa banja ka, të gjitha i haruot? Që gëne shumë po fort. E jam. Për buke të rojdo të gënjesht në në dashu. E kështë po gënjesht të, Zoti Godar? Filo me prap ti noj kukumjaçka. Mirë kjo e kjo, hikjet që kur është Filip Klemen, po t'i shdojtë mu deshën për historiën. Në gani i mami për të temë, se t'i shkështë për të temë. Ah, në fani po presë njeri. Inspektori policist po ju ndjekë. Mua? Po ko mua? Ule jam François Godar, kurse ti nuk je Filip Klemen. Po ti zoti Godar më duke se nuk jenë vete fare, o? Edhe ti jenë nojë, moj në qëllare. Kujdes, zoti Godar. A, ju dhemi më duke të dhe. Kujdes me fjale, kujdes qëfar do të uash? Të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Ashtu? Po. Qëfar do të? Ajo! Ajo! Po, zoti inspektor Shirdal, e pa shumë në sute mi. Ah,
Zoti Svetlor. Po. Si do veprën e darin, do të arestoni? Po nuk ka rrugë darin, dhe. Qëlloj një njeri për para jush. Pistoleta u gjerë në duar dhe saj. Nuk e kuptoj, nuk e kuptoj pëse e bëri këta. Po, zoti e përshkirë, po, zoti i matë shko si flerë. Zoti i Kleman nuk u shepa. Po, ka e të përshkirë e në kisë, ose do të e mamita. Jo, lutë, zoti i Kleman. Në që se doni të shkoni diçka serioze dhe të besuesh me fliste, dryshe qepe. Ta tashki një herë brau a i, sa për Franzua, jo, që nuk i të Filip, e je brau. Jo, ndodhi egzaksisht e këmë. Kur klienti im Franzua më njohu, a jo, nëzori pistoletën edhe. Po, zote inspektor, ndodhi kështu si thot zoti Kleman. Unë e sola zoti Kleman këtu me makinën time. Gjithë skenën e pash me sytë e mi, zoti inspektor. Mirë të thotë të Franzua ty, nëse gali je. Kene një dëshmitar të vërtetosh versionin tonë. Nuk e si do. Më fani, po presim njeri? Jam dy policë të mi. Edhe infermieri a Romune me ta. Qëve? Po, zonja Kleman. Infermieri a Romune më në fundu gjemë. Po, zoti rëtimat, ta një dhe që kam të sja me shmonë, nuk e të pajë. Ju në të lishëconi, zonja Kleman. Po, pajë. Abra. Nja kamida. Mërma mëja! Zonja Graciela Popescu? Una jam. Jeni mirë, Zonja Popescu? Si mundi! Shkoj në shtëpia, gjenë përci! Policia rëmbeu mua! Ku shkoj në pësuna, policia nuk përqyqe! Unë përqyqe nga përka policia! Jo, jo, ne nuk do t'i lodi për shumë! Se? Qarë bërënda? Asle! Atere pëse Graciela policia! Ma duham t'i bëjmë disa pjotë! Se gracia la policia me makinë! E mos më një kështu, zonja Popescu. Do kishim baruar ta. Mia! Unë jam inspektori policisë Sabra. Ta me nuk lasëm flas pak. Po bë një pak duri, zonja Popescu, ju lutem. Mira, inspektori Stambogu, vazhdoj! U falim dhe. Zonja Popescu, një një dikë në këtë lopë? Ti një inspektori Stambovi! Përveç meje! Aji! Êshtë grua e Priftit! Bravo, Graciela! Fundi filmi! Iki! Në në mëndë! Edhe një minutë! Edhe një minutë! Mira! Zënja Popescu, kjo zotria këtu nuk ju thot asje? Dedi se më përflasë? Nuk ju kujtom dika! Një kushurin i im! Jo! Jo, Zënja Popescu! Ju lutem, zotrinë një apo jo? Aaaa! Po, ka e katër dita, bëri gjithë përra! Unë të cilën pjesë të trupit, në bisa! Aaaa, sa përre për pjurë! Nuk e këtoni që po beni që sharake zotë! Nështë me pabesushme, këtoni që me pabesushme? Qëpa zoti? Koni gënjeshtra, vetëm gënjeshtra tonë! Kjo është e një Graciela? Ti! Ti më fëndon mua! E, të digjo se shë më thot mua! Zonja Kleman, ju lutem, e pyrëtëm Zonja Popescu dhe e jo përgjit. Në rrasë përgjit, ja nuk përqejmë përsa e? Zonja Popescu, të lutem! Ujtja! Të përgjën rogën! Shikoj mirë, kjo është pacientë që ishë bebe ti, apo? E shë për e parë! Ti kujtë mua gëllatshka? Ja me rëthuar, më ka lumë! Qaka, që kërë kështu, qaka! Asgjë, asgjë, fjesht po përpishe të nga malinxej. Kriminele e, kriminele! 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 Po, ashtu është, sepse pak në parë rëmë një mësatirë. François do dare kështë me. Se? Sepse edhe aji një, zotin që nëma se që një oti uzon. Ta mi rëse dhe mua, i e kërë nga ti! Qeso, qeso, është e parë motosë, nuk të pëgjerë. A i shkredi François, ku a i sa pa fa që ishte. Me revule po me fika. Me pistolet, zonja Popescu. Pistolet i papa, tu. Një i nga të paguaj, ta e të gjithë të paguaj. Që zë të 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 zhukë? Të zhukë. Zonja Popescu, ju lutem, mundet të shkoni, ja shumë pred makinë e policisë. Jo, jo, iki me të pa, tu ajë, pistolet i papa, Zotë inspektor, a mund të largëm dhe u? Jo, zonja Prevo. Pse? Sepse jeni të dyshuar ju edhe zotë i Kleman. Zotë inspektor, ju e dyshuar vetë se
çfarë tha zonja për pesë? Po, por dëshmia e zonjës po pesku që jo u zotin Kleman, nuk do të thotë që më se s'bën zonja Kleman e paska kryer. Po, pa pesë pistolet ai shkëndon me. Po, edhe ka shumë mundësi që një nga ju të dytë ka vendosur disa sekonda përpara se të vijë. Po nuk duhet të pamundur e gjithë kjo. Në profesionalitet duhet të gjykojmë edhe të pamundur. Do me thonë tani jam ndalu. Po, tani për tani, prandaj edhe duhet po ju dërgoj në polici. Më falni zotë inspektor, po po dërgoni shumë dyshim. Ju lutem, më lini që ta bëj profesionin siç ju. Dakor, zotë inspektor. Atëherë kam mundësi të kaloj me ata numerin me festat e koncertit. Të lutem shumë, nuk mundi të shtroj bashkë këtë skizofrenë këtu. Pa salloni këtu, zotë inspektor. Po. Te Zamelia. Më falni zotë inspektor, ato që thatë pak më parë, ishit seriozisht? Po pse më keni parë ndonjëherë që të bisha këtu? Pra edhe unë jam i ndaluar? Po! Edhe do t'ju lutesha shumë të shkoni pas zonjës Prevo, për të... sepse më duhet t'i bëj disa pyetje, zonjës Klema. Atje, pas halo. Si durë dhurani? Po, lutet. Edhe kur të më duheni, do t'ju thërash. Si doni. Dobri, ta mama ashtu si qësa t'ju, a ta më vendosën mua pisoletë në dorë. Dako, po duhet në shpitarë që të kërkitosh këtë. Nikolaj, po me zemë të hapë, në? Beson vërtet ti se unë e brava Fransua? Po, zë ti matë, ja që emocionet, kërë ja shtë në profesionet ti. Po, me këtë ka vdekur e ka mbrara ta. Po, preferë e të logi, u një që më da logi kaj. Po, jo, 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 ka mbrara ta, e din shumë mirë që është i vdekur, pra ndaj brana dhe Fransua. Tre që e mori, edhe kërë është një version. Se ka tjetër versi? Po ju a thash pra, ose aji që është matan është me të vërtet buri uaj, ose gjendja ju e shpirtërore, nuk është ka më të mirë. Jo, kjo nuk është të vërtet edhe tje di fort mirë. Filipi ka vdekur, e ka ndrar ata, kjo është të vërteta. Mirë, dakor, po që ta pranoj se e ka vdekur dhe e ka në vëra, duhet që me se zbën të gjendet kufon. Kërtojni të kufon në shprej. Kuta? Po rrotët nuk mund të bërë këmë kufon. E po, mbasi në rajtoni ju se ku mund të Doja të thosha ku keni shëtitur me burin tuaj. Po të thash, pra një javë kemi të nuk keni shumë me të këtë. Alo, po? Po, është të ti? Po, po, e një. Po? Jo, se shëmur. Erda me një, erda, erda. Në duhet që të reagohet. Shfar të ndohet? Fransua Godard nuk ka të tepo. Shfar? Po, unë plagos, por nuk dikë. Nuk dikë? Po, unë nuk e kuptoj dhe sësi, a ju që duhe nga rabë. Edhe me të më plagos? Nuk mi nuk i paska prekur asë një organi. A të e zoshtë një është i ma. Të një e i do të futet në operacion. Të nuk të shumë mos, të duhe pasër në vila për këta. Natyrisht. I ka të një, që të mbëri në parë se të futet në operacion. Ta marim vesh, u njerë njerë se kushe që lojnë. Ja është jemi polis. Edhe në kërse do t'i qka, juve në jështoni, ju nuk do t'i. Po, sëri do t'i t'a. O, në kërse do t'i ju kishin vra, do t'i kishin dhe ishe vdeku, ta një qetëso, qetëso, qetëso. Do t'i ju po, të ljubë. Po, po qarë do t'i ljubë? Më mërë me. Në shpital të përë. Në përra të kire t'i? Po, unë të thashin, nuk vonoj. Nuk vonoj, vetëm një pyri do t'i bi Fransua Godard, Drugo, Graciana! Čio, Graciana? Što ste bili?
goma me të do. Po mirë, vazhdo shumë gjatë i zonja me të dorë? Jo, të dorë më rojë, filloj Manolo. Nuk e mbaj të premtimin, ja? Ui, po, Manolo, ja. Shështë ti Manolo? Spanjol, ton latin, patos, kishte gripi. E rëti në vizita doktor? O, që bluza. Qëpar bashë, zonja këtri. Qëpar pesin e qëmënja. Dorsi, braqa, mesi. Shmënë, kështë turti që shikoje një të smurë atë sy, ha? Da! Por e shikoje? Nuk doja, si prep shkoni. Po pastaj? Pastaj nga telefoni. Dhe pastaj? Pastaj? Seks! E pa mundur, si munde mund të të gjoj dashurishka të tua kur po digjim nga halët e mija. Ma nërë seks, po jo vetëm seks. Por i pijgjera tjera. Qëka në gjyre së tjera? Pijgjosi. Në duke që dëmë të tema jam. Unë e vjetë mi, 100.000, 200.000. Pranda? Jo, fasune! Edhe duhet të gjesh pita një? Graciana të shuron. E bukur të. Se duhet t'ja për 200.000 të rrëve kundra me? Mora pranga, 200.000. Unë e vjen keqë për tyna. Falem dherë, kësu? Unë t'a një nga dhërë dëshmija. Vërtet e rama? Me një herë po mërë telefon inspektorin për jo, e jo, e shpet inspektorin prit! Qëpër të prezo një po pesë? Unë andodhën dëshmija pa franga fare. Ua, ku në ndërë? Ti do njët nga u? Tua. Do të t'jave dhe ty 50.000. A basë, ku po dhe në bita? Të zërë, 300.000. 200.000 hundi ma nga dhëmë një gjatë. Po, ura, një qëfare pitoj una? Harpagonë në Katrina! Usa e paftu kjo mund? Unë shpëtoj e të ty, unë të në Filip, jo Filip! A jo për enderit, nuk ka nevoj, dikush tjetër do t'a vërtetoj këta. Kush? François Godard. A ju vdish? E jo vdish që a i për fatin tu e keqë zonë, do t'a japi dëshmir, sa po të dalin nga sala operacione. Shumë hyri në operacion, pak dalin. Unë do t'lutëm gjithë natën që a i shpëtoj. Sy dhe mi shumë parë. Do me thoni i Graciana? O të këtë? Nuk fejnë nëmë. Do rezikoj. Adio! Adio! Adio, spitali? Mund të më thoni nëse ndodhë një diagozë me emër François Godard? Në zotë! Katrin! Shpirë! Lëpë portën! Qëfar ndodhë? Nuk e ti, ti poli të më tëjpër, adio! Dishëm! Unë të në në vjetë, pistoletin të më tëmë! Qa ndodhe? O, zot, fushiloj! Nuk e ti, ti poli të më tëmë, adio në adio! Ti! Ti e brave! Këtë të drejt? Kjo e brave, shte rëzikë! Një një dojnë, në referejnë! Do në prasë shte që mundë? Mos më dhe ty rëmë! Unë që thonë, në zonja prebo që thonë! A ju për të pistoletën e cilën vrave policët! Ua! Si që brava François! Duarte! Që në dy? Katrin! Duarte e tash! Se në rrave kam dëshmita! Ju! O nuk i brave ne, Katrin! Ne ishim në pjesë në pasë me salon! E di, e di! Katrin të lutën në rëzër! Po se më dhe si në Saloni nuk ka një dioptike më mbore. Shumë thjes, dorit nga porta e pas me në bërë. Porta e kushinës të shepryshur dhe nuk mund bilet në bërë. Ka të të e vizotit inspektor? Jo mua. Po për të kaluar në bërë duhet kalosh pikrisht e nga saloni. Po, komisariati policis, zonja Katrin Klemer. Ju ljute më litin me zyrën e inspektor sa prava. Alo, zonjus, po po i dëgjë shumë mirë zonjus. Kam një rast urgjent, zotit sa brojnë ndodhët në spital, sa po të fejt e thoni të vinë në shpindime, por është urgjent, e? Falemderi. Nuk do të apuntoshe kushpa, ne jemi të fashë. To thuajte, zotit inspektor, unë isha këtu, kur zonja më peshku do bja, do të gjuan krisma. Po se do t'i grisime? Po ku shumë? Po si kur t'i këtë bërash zonja më peshku? Unë, se më nga s'polica? A të refteve këtë ti? Po jo, këna, polica unë! Ma të drejtë, se Akuzonë zonjën Popescu. Po nuk është ajke përfaqë me sa duke zonjën Popescu. Sigurisht, por jo ajke maskarer sa ju ama. Ma ta të vërtetën, ju e vdekë sa ajo kështë nevoj për parë. Unë të shurë i Manolo, shumë nevoj për leka. Ne të pagua. Jo, Filip Klemër, Filip i trape, të latë. E bra, të rruda, mos e beso, Katrin. Nuk ju të gëllë me të se nervozoj më kesh për të të gjohë. E ardi për seri këtu të të bej presion pra noja. Jesi, për këtë! Ti trafë policia! Ti se pari zonja po pesku, nuk është zonja po pesku.
Nuk është rumune! Është franceze, si une dhe si ti! Punon për logaritë e Renes! Gëni! Po të është e që mundë! Maske! Të faktur me planohë që nuk i e fili. Po. Por inspektorin nuk do të amësër. Do të amësër. François Godard nuk ka vdekur, ai do të thotë më tepër. Ja, nuk do të thotë. Që? Kush do të apendohë? Vdekje. Kemi njerë ju në tua e spital? Po. Edhe qëfar do të bërë? Ate e dimnezë. Kanceri! Jo, për skifnice me do të më bine me botrume, qëtë! Ti vrasim! Jo, që ti vrasim? Që do presim sa të dizot inspektorë? Në botrume! Për para! Hotel Excelsior, më lini ju lutem me dhomën e reklamën. Dhoma këtë si të dutë. Nuk përgjishet? Ju lutem provojmë dhe njerë, dhoma 502. Alo, Rene, në të qonë? Plani për shkonë për vetë budit. Ka fitura 520. O, kjo nuk të shonë për asjo. Me atë të dy si do të rëdujmë. Dakord, do të rëdujmë të gjithë. Mirë pashë. Ka të rëdujmë. Po flisë në rëme? Po, dhe më thafë ju dojtë të falë. Mizerabë të dojtë në kam falë. Sërë, që janë së do të fjallë? Ma, më dua prajim. Si të duash? Prajim një që të trejnë. Mund të atuash edhe në ndryshe, bashkë të nështë. Që të më vrisë? Jo me dojë mosë. Problemi rënes janë prakë. Dojë të më ndjuni mua në psikiatri që të profiton e pjesën e Filipit. E vështirë, por nuk shpëton të dojë. Por nga onë që dojë në fundë të fundit. Dhe gjokë tu, Sonja. Unë nuk dua të dherdet gjakë si rëne. Shkojmë të dyja të noteri, ti deklaron se nuk e do pjesën e burë. Kjo është e gjitha. Në thërë, Filipi pas ka vdekur. Beson akoma se është gjallë. Jo, e në zëmë e ndërë i përna të kontratë, nuk kam për të firmosur kur. A herë jemi detyruar të vrasë. E dhe qëfar për të tonë? Pistoletën, me qëfar të vrasë me duar? Zonë, duke që i amatore, shiko plumbat mos janë të skaduar. Madam, ne nuk jemi amatorë, duar shkartë bukuroshe, në gjullë! Sparkle,
që ti një pyrë një të rëma. Mos i hum shpresa. Do të shqipë rëndje për foma. Do të shqipë. Se të një shqipë? E kanë mëra. Më të në të. Lartin zoti që mërita në kohë. Më mori i rasësi sekretari im nga spitali në telefon edhe më tha që ju më kërkoni kur gjenti shkru. Sekretari? Po, po. Po ata dy tjerët ku janë? Në bodrum të vdekur. Të vdekur? I vrau Valeri Berdo? Po, pesku foma, po pesku foma këtu, po. Bashkë me Filipi gjatë. Po Filipi nuk është gjendur akoma. Bashkë me të në shtatë. Po si, po. Qëfar do një këto? Ta një mu hapë në sytë. Qëfar keni në nërbët që do një? Ju vrasë, apo nuk kupto. E kupto se qëfar bëbë, po i drejton në armën një policit. Ti nuk je policit. Zonja të kema, që cove. Edhe nëse je policit, shumë korruptuar. Po fisni për qa? Mi gjë është sigur. Ju punoni për Renen. Cili Renen? Punatin tim! Punatin tim, maskara, që nuk i mjafton kësa edhe. Por dojë dhe pjesë në burikim. Pjor që më nëri, unë bashkëpunori punatin tëmë. Ose nuk je polit, ose je i korruptuar nga Renea gjithësi. Pjesë e bandës jeme tjerë. Unë? Po! Ishit shumë korekt, por i shpetuar në njësa detalit të vogja. Ju nuk pa e kuptoni se qëfar profisti. E parë, tha emrin Valeri Delva. Qëfar tha shumë? Emrin e të ndjenës. Ku e dirë që isha jo nuk ishte a zonja Popescu, asë infermjera, asë rumune, por Valeri Delva. Po kur filluam e timet, zbuluam se janë dhe një infermjera rumune, por nuk ishte ajo. Kur vazhduam më tej e timet, e zbuluam se kjo i Valeri Delva e dyshuar për një dy mashtrimet të tjera. Pas ta e lam të lirë, që të zbuloj kapon edhe bashkëpuntoro. Edhe du të nga mejet, armatosur, gatë të mbrisë. E sot i madhuni u mbrojta. E bukur mbrojtje. U bram dy politë tuaj edhe dy bashkëpunëtorë të saj. Kujdes me këto. Zonja Alcema, jeni e nervozuar dhe nuk shikoni këtë. I bukur skenari, po për filma, unë nuk e ha. Unë nuk kam asnjë arsye që të them gënjeshtra. Po sekretari? Çfarë sekretari? Ata sekretari se foli me mua në telefon. Po më tha. Por unë fola me grua. Po, ka shumë si ka ndodhur ndrimi turp. Ose ndrimi gjinis? Jo, ka ndodhur ndrimi turp. Në të orë? Po, do këtë patu në një problem sekretari edhe ka zëvëndësuar ndimësi. Ka fëmi të vogële. Po pra edhe shke me vrap tja pi gjia. Ku shi haka? Zonja Kferdo, qëtësoni, ju lutem. Nuk shikoni qapë. Ljodo, maskara! Të përgjora. Po, zonja Kferdo. Po, zonja Kferdo. Ta zonë se po besose. Kjo është Valeri Delva dhe ti e leqe të katë është bani, ha? Po kështu rëmë në gjallë? E zëmka se po të besoj për gjitha këto që ndodhën tu, po të besoj që ti ke qenë të kopi për gjitha lojë dhe frangatë, po të besoj që sekretarja Jamati se bërin në brejë për gjusë të taj, po zonja Prevost është. Unë nuk po ju kërtoj, e? Pa ju grua që ndodhë të vdekur më drumë, është apo nuk është zonja Prevost se Valeri Delva me ta që nuk është, por hiqë të zonja Prevost. Kur zonja Prevost bashkë me burin e saj nuk ishi këtu në shamonin e manushpi me kira dhe kure dhe kjo aja përsa ju parë këtë zonja Prevost. Atër, pëse nuk atat që më fillim, sa për e pa, të rëmë të atë! Hapra, të rëmë të atë! O zon, ka mund si këtë flasim për franga? Nuk e besoj. Po që si erdhe në gjarje, vetëm një zgjidhje ka... Edhe ti të razuan në ne? O, të lutëm, Katri. Vrader, tret bashkëpunëtorët e tu për qëtuar vizën tënde? Po për pa e kishin ty politës? O zbuluan zonjën dhe lo, do më kishin zbuluar edhe lo! E pa besushme! E pa një zgjirje, ta thasht në interes për të dy dhe... E pa besushme! Qiko, unë e di se ku është edhe. A i një shumë mirë edhe, unë e një shumë mirë e di edhe se ku është. A i nuk do të në diqetë, jo në djetë nga pasë. Unë mund të të qëpëtoj nga i për gjithë jetën. Në qëtarë qëmë? Po të shi. 10 nga 100 milionë që do të meni si trashdimi nga buri juaj, shto edhe pjesën e RNS dhe 200 milionë. 10 milionë? Po, nuk më duke të shumë e madhe, kështë po kërkoj. Logike, por si mund t'i besojë të policit korruptuar që sa po ka vrajë pashkëntor të da? Ja, do të themë unë tani, nuk do të marë asë një frangë dheri sa të vrasë RNS. Po, me vrasin e RNS në betet e ju trashdimtari e verë. Kuptoj dheri sa të gjithet kufoma e Filip Klemani që qyët të gjerisht i vdekë. Qëfar do të tuash me tjerësa që në të kufoma? Nuk e vrat ju? Jo, ishte dhe tyra e zonjës Delvo, unë nuk e di fare se kush kufoma. A do të ndurë nga vrarë zonjën Delvo që nga vrarë dhe mundësi për t'i marrë me njerë milion? Po të lutëm që të sohë, bani. Po. Shiko,
Me vrasin e Renes, gëtë një jutë rëshqiptarja e vetë. Kuptohet, deri sa të kine të kufome e Filipi, më në më kuptohet. Më të atyre më? Më në që të në? Jo, më në, më të. Asë një nuk mund të di për vrasin e atyre. O, zoti me! Sa polici zgjuar? A, të lutem shumë, pa ironi tani. As kusht nuk ka se ku ta di, se ku ndodhët bufoma për dhe shmej. Qfar? Nuk ka mundësi që ta kesh bërti. Nuk ka mundësi. Ka mundësi sëpse unë e brava. Si, qfar fat? Unë e brava, Filip Klemen, për të njëtën arsye dhe që e martova, pasurin e ti. E drëgova të këtizën Margarita të ëmbin tim, Filip. Ti? Daj, dash. Të njëjtë gjë do bëj edhe me ty. Mërë, bukurë, katë këtë rejtë të lutë. Të pa shoqëri, të mos më... A di, foli të me. Nuk kam për mund të ndaj pasuri me asë të Këtërin, këtërin, e ta shurosh për titë. I këmë drita dhe dhe nuk isha mund që të pja zile, se dhe rrët do të shpjes të jesa gjeta nga për dhe në balkonit të të dhe mëse gjumit. Dhe së gjithë në turë? I ka nga spitali. Ike? Ika, po të se mund nga salmonella që po për kërdinë për spitali. Më kërë e zotë operacionit? Po, operacionit në bërë me anestezit të pjeshme. Ika? E dhe pse në pratë të? Po nga frika, po drita viktorin, pas taj edhe parën e qantët. Po nga se ke friki? Po në spital po do dhe një gjera të frikshme, madame, nuk do nuk di nëse do të më shërën, apo do të më në të deshë. Shumë mirë, bërë që ke friki, edhe këtu në do dhe një gjera të të mërshë. Mërtet? Po, në ke peti ty ku po ma po litës atë jashtë. Jo. Po shko si ti njerë. Ua, mami, mami, që mi shëtë marë shytë, në gjumë të përjeqëm? Ua, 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 mami, e gjithë të ku foma? Po po është një unë vetë më të mbrava, i sotonin, po të gjerë të mbrava një një tjetë. I jena shumë, unë nuk do t'i shikoj me njerë se që në bjetë fikë. Jam dy polisë për jashtë, dy të tjere të janë në Bodrum edhe këta të dyktu. Ua, mami, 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 që është ku foma, unë po fikë e vitër, që ta është po fikë e vitër. Po të vitër të se mdita vetër, mo u! Po po si ndodhëm gjitha këto? Ishe të drejtë, Pransua, ishëm të gjithë jetë një bandë organizuar me punati im. Ua, mami, mami! Po, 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 ishë që lojtë i pjesë e bandës ishë. Ua, mami, mami, vari, mami, Pransua, ka më adjo. Odja, po, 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 të që ta marë që është ti, edhe inspektori ishte pjesë e lojtë. Ua, mami, mami, dhe qa të të bëjmë të një bandë? Sa të t'ikim? Dhe kërë të këtë të shmërë? Në Samoni, nuk ka pare besimin të tu në policinë e vionë. Në t'ikim, shpejt të marë të gjithë qantën. Më kejsh e të marim, mami. Më kejsh, po, gjithë qantën dhe t'ikim të. Po mirë, si do të debi atyre të policisë lojtë? Gjithë qka që ndonë, dhe më kresori, ata maskarejnë, në pas ka nërrajë burrit. Kusë e ta kjo? Ma ta kjo, inspektori këtu kur unë po e kërcenoja me pistolet, më të regoj që e ka vlarë, më të regoj edhe që e ka varosur. Ku e ka varosur? Tek pisha e tek muar në kontë. Adam, urna. Falenderoj shumë. Për qëfar? Lëre valigje në tokë. Qëfar të muar, Fransua? Lëre valigje në tokë. Dhe mua nuk më quajmë Fransua, më quajmë Luim Marë. Dhe jam drejtori policisë këtu në Shamoni. Dëshmin që datë pak më parë. Por dhe? Kjo është në fillim besonim se ju e kishin vrarë burin të ojë. Por nuk mund të ngrinim akuza se nuk dinim ku gjindë e shkufon. Tani e dinë. Unë nuk thash që vrava burin tim. Thash vetëm ku ndodhe të kufoma. Por këtë ma tha kë mashtru si këtu. E jo? Jo edhe e mashtrues. Ua? Po? Unja, ju po su habi. Ska mësi? Edhe ju? Na doje për te, kurë? Përveç zonjës Prevoj që është me të vërtet zonja Prevoj dhe pranoj për të marrë pjesë në komedim tonë, gjithë tjerët janë policë. Policë? Zëja Kleman, a ju tha se pa urdër aresi nuk ju qëja do të në para burgim? Erdi momenti, ju lëte pas jushë. Merë! Zotri, loja përfundoj me sukses. Ju falenderoj. Zoti komisar, që
Çfarë do bëjmë tani? Po çfarë? Çfarë? Presim edhe pak. Po çfarë? Po çfarë do të presim? Po çfarë do të presim? Sa të duhet të rrokasim?